Në Kanada vishen jashtëzakonisht thjesht. Dhe Lora kur vjen këtej, që merr rrobat e bukura, thotë këtej i marr vetëm për Shqipërinë, se atje i vesh vetëm kur dal në date, kur del në date me bashkëshortin e vet, vishet që rregullohet, kaq. Sepse ata nuk vishen dhe ti nuk do dalësh si nuse. Shqipëria është shumë e vështirë për këtë. Shqipëri duhet të jesh pinz gjithë kohës. Pinz, jo domosdoshmërisht me taka, por duhet të jesh pinz. Duhet të jesh i veshur. As në Itali nuk janë si në Shqipëri. Ë? As në Itali nuk janë si në Shqipëri. Vërtet? Më duket sikur Italia është kështu si. Atëherë, vajzat e reja për shembull, pak a shumë gjithmonë një stil kanë. Po. Pastaj kush rritet pak më shumë fillon. Mbahet? Pak më veçantë. Pastaj ato gratë e mëdha janë, ato që kanë dalë në pension. E la pjastrën këtu, më u djeg kjo këtu. Kjo s'ka tru fare shkreta. Kjo nuk të po ndodh. Ha? Të po ndodh. Të po ndodh, e? Tallesh ti. Të mendon se po ndodh. Atyre ka ngel dobi gjashtë në dorë me njëri tjetrin. Po, që nuk është pak të mos. Mos bin sythe. Mos bin sythe. Tani, e, unë duke dhe më ti mbaj çik vetëm. Po se ti ke yll. Ua. Alberto me Ivan. Po edhe është mërzit shumë nga prime i fundit, se ka mendu fare. Se nga që rrezik gjithë javën bëjnë përgatitje, kjo, sa tjetë shumë. Sikur jam e dashuruar, a? Ça do të thotë, ça do të thotë? Jo, sikur jam e dashuruar, se ça do të thotë, nuk i dalin zakonisht. Bën përgatitje kështu sikur jam e dashuruar, pastaj kur i thonë që o gocë nuk duket sikur je e dashuruar mërzitet. Gjithsesi, mendoj që ai Gjesti ka bërë një lëvizje shumë të gabuar. Ndaj kujt? Që i ka vënë bashkë. Kur e kam marrë vesh isha kështu hallall vllai. Sepse i forcon me padashje. Ë? Nuk ditën. As ata. Mirë ky, po dhe këta s'ditën. Jo, këto janë okej. Janë okej, maj mend, to vetëm forcohen. Duhet Valbona këtu deri javët e fundit, se do rri për Laerti normalisht. Pse i ndajnë. Ë? Pse i ndajnë. Po. Ajo po pret derisa të Dhe ai s'durohet. Derisa të ndahet. Ai s'durohet. Se nuk bën një gjë më të madhe, ai vetëm rri pinz rozit. Kaq bën. Ndizet në prime të nxjerr argumentet e 2002-shit, po unë 2002-shin kam kam skuqur një vezë. Te është që unë si do të jetë. Se ti rri me atë që ka bërë atë. Për atë gëzoj respekt. Po më vjen keq që ai rri kaq pinz Domethënë, ça ka bërë është i ka nejt pinz Rozit që kur ka ardhur. Këtë do t'i them, ti s'ke bërë vllai.